Mbrëma. Mbrëma të ndëruar miq. Miserdhët në këtë të ende të bukur në emision tonë të ndërkombëtarizuar Fake Off. Sot ti dhe ditën tënde harrona. Është ende sot. U na falë mundi. Se më mungoj entuziasmi. Mi mbrëma të ndëruar miq dhe mirë se keni ardhur sonte në Fake Off, ditë mërkurë që drejtohet me mjeshtri nga unë Gjefri dhe Goni. E mërkurë e zezë. Është e premte dhe zezë. E mërkurë e zezë, pra tani... E mërkurë... E për ngjarjet, po normal. Për ngjarjet, po se ti thua që në të mërkurën janë ditët, janë ngjarjet e bukura... Po më të t'i digjosh më vonë, i do që t'ashi në fillim t'i ngjarjet e bukur. Po na tregoj një ngjarje të bukur. Po pak të duket ty mora gron të vej kryeministri, të vej t'i takoj një me një djemt trima të kombëtares tonë që nisen për në... Seriozisht e ke? Qarë thua ti mu? Seriozisht e ke këti një te? Unë kam seriozisht e tjeti që do umbin. Edhe me vjen keq. Po vajt po i ka takuar ai na dhjeu. Po ti më ra. Ai Juventus i përlesh. Çka ka çka veshur ky? Me Milani për zonë Milani. Po, kanë kishin vaturizi vetëm nuk. Pa epin që komandoi ka vaturizi. Pa logo, po. Që kur ju ka mbaj u cilim, i thash, ma merë dhe shë kjo puga për të shku mirë, sepse këta luin futbol për timin maj dope. O në nërë dhe vendëm që të shof të uroj, sukses të pirin vetë në mirë. Si mos këtër me fitore ata. Po qaj thosht ati, do bësh të regolla? Vodën të tarë ata. Po. Ti Bajram tha, njerë tha Bajram. Po ti Berisha. Jam i vërhër. Berisha ti sa, unë do të dhjerë tre nga porta. Nese. E, për te e caj e shakazën të një komtarja jonë. Këthe uni që të festojmë që të premë dhe në darë. Nuk thuet ashtu, këthe uni që të festojmë. Do këtheni pa tjetër dhe me fitore, sepse ju jeni, ose mësak luani në emër të një kombi, 10 milionë. Dhe imaginoni entusiasmi si ju presim. Ju presim ashtu si kur se më jesi djelin. A, sa bukur e këtë, artim më kishë këtë. Dhe njerëzit dhe tifozat me fytyrat e tyre dhe qeshua prisin këthimin e kombëtares. Ja, jo, se a kur të ta më suse dola... Me fytyrat e tyre të zeza... Më mungon të më korrigjojnë këtë loj artimin. A, qeshua, Gjefri qeshua, këta i thonë fshati i digjet... Edhe unë kryem. Edhe ti kryesh. Që e kryem? Në mund të regulosh sistemin e drejtësisë në Shqipëri, merresh me këto budalliqet e tjera? Sistemin kam dhe në urdhër, kom. Qa urdhër këtë? I që këtë do gjukate. Qa gjukate këtë? Ta që venë atje i takojnë, sesh, i thonë... Ba të tërkojnë një ata të njoftojt, a i dëgjon i thotë letër me qalë, njoftojnë një atë se ka një thirje për të paraqitur në prokurorinë e posaçme. Qa gjukate e një Mundi, në qovë se ti nuk e këtë gjukatën, deri kur të lësha fatin këtëre? Në javës tjetër. Deri atë, jo po të prejtë në do ndikë shmondin. U ka dhe 3 vjetë atë mandatin, po... Se si e i tota? Jos, kanë mandatër. Po pse, po pak ale ka doktori, i vinë 1 milion zarfa në ditë, do apë zarfin tua, si që është rada? Po mi, kur i bje rada? Protokoll. Kur i bje rada të hapi këtë zarfin e këtëre? 2000 e... Jo, më falë. 2024, do në 2000. Për ta, për këta? Për sa zarfa ka e mu? Më më thuaj mua që vete në tavolinë e shqipë. Jo, nuk ka një, kështu të zarfe të përparësis. Pse ashtu, pasta i bje që jo që nuk arin t'i ledzoj, po ja ledzojnë doktorit. Po, pra. Po, ka marrë masa dhe për këte që. Êshtë një zarfi bukur, se ja ben kështu e gjë, e mashtrojnë, me njyra, e apa ju i ledzojnë, zjatë duart, Se lanë në kyqe ta. Se lanë këto... Jepen që këto mundi si që ta analizojmë që këte gjukatën. Kuvendi i Shqipërisë është njohur zyrtarisht me shkresën e gjukatës së posaçme antikorrupsion, e cila kërkon të marrë në pyetje personin nën hetim Sali Berisha për aferën e kompleksit Partizani. Dokumenti është dorëzuar Parlamentit të Shqipërisë me qëllim që Berisha të marrë dijen mbi hetimin që po zhvillohet ndaj privatizimit të ish kompleksit sportiv. Njëkohësisht, kjo shkresë është dërguar edhe selisë së Partisë Demokratike dhe shtëpisë së ish kryeministrit, por njoftimi sipas zyrës së shtypit të gjykatës është kthyer mbrapsht me nënshkrimin refuzuar. Ka refuzuar. Po kanë bërë gabim, a dëgjove çfarë tha? Po jo, kuvendi i kërkon. Gjukata duhet i kërkoj kuvendit. Qa thot ti ma?
Po kë qa do këtu lartë? Qarë këtë jo? Klodi. Po Klodi... Qa do t'i mandari qënë kontarë? Mi do t'a mbrosh? Mos mani janë, thot. Qa në bëmë bëmë? Ha, mos si është e drejta, ha, qa pas ka bërë doktori, ha? Unë kam qenë kryeministër, president, gjithë jetën tim ata që kanë punuar mua kanë patur një porosi konstante. Mos prano asgjë kundërshtim me ligj. Kur mos theni ligjin, mos pranoni urdhra kundër ligjit. Që të pranoj unë një urdhër të një qenie e cila fshihet prapa krimit të saj dhe shkelmon kushtetutën si një turp i drejtësisë, kjo harroj kurse unë e pranoj kurrë një gjë të tillë. Po asaj zonjë, si them unë, ki grimcen më të vogël të integritetit moral të tregosh se je shkarkuar apo jo nga Sali Berisha për korrupsion në vitin 1996 dhe se e ke deklaruar këtë shkarkim për vetimin apo se ke deklaruar. Ajo së asgjë tjetër, vetëm veshse një sklave mirane në shërbim të Edi Ramës. Dhe unë sigurisht për çdo sklav kam mëshirë. Ha, më Klodi? Ja ka futur në gjikë portës doktori këtu. Se? Në respektim të ligjit. Ja. O pse po atëre në janar të 2011-ës, që dha urdhër prokurore përgjithshme për arestimin e krerëve të gardës e disave për atyre njësive të zinxhirit. Po, po edhe? E, edhe këtë tha në asnjë mënyrë, tha, edhe i tha dhe i në Ramës, Lavire Bulevardi, nuk ishe në zbatim të ligjit, edhe pasaj doktori deri atjerin sa një mjerane që a i thot kësa gjyhtares të regotis, që të duhet ty me vetingu në doktor? Dhe ty të ka arë një shkresë vla, ndaq zbatoj, ndaq mos e zbato, po që ke pse sulmonat të bine botës? Dhe pasaj kur të hedhin gurët në brapsh, nuk i mban dojtë do doktor. Pra ndaj o doktor, po të hodhën edhe do mbash. Mos idhë, shumë e rozësh doktori, pse? Ha? Se, ha, mos e shkjuvat. Se u hapë ndosi ta? Strasburg. Qa thua, ma? Mondi! Je vjerë. Se ti unë këta, si ishtë kjo? Vrasja e Alex Nikës në protestën e 11 janarit nuk është zbardhur dhe shteti është fajtor për ngjarjen sepse garda kombëtare përdori forcën vdekjeprurëse në kundërshtim me konventën evropiane. A e tha krim shtetëror? Të vej shteti ati... Po doktori pakun para tha unë zbatoj ligjin ta dhe tani doli që është krim shtetëror, se doktori i mbrojti ata. Edhe komandantin e gardës edhe ata të tjerët. Doktori? Doktori i mbrojtje. Doktori nuk doli atëre dhe të klani tha dhe njërë të vinë për para tha përsërita do... E po mire, kishte në konotacionin që do mbroj institucionet, po jo po, së të do... Po, përmbrojtje në institucionet, po tani pse doli kjo është krim shtetëror? E qa është kjo gjukat e Strasburgu? E pse nuk e nërok të gjukat në Strasburgu ti? Kush është ati ako në malë atë, është ajo, ajo që në... A i që atë. Ha? Mondi, i që atë të tretën të gjukatë e Strasburgut, ajo e treta majtas. E ke parasysh një që i ka flokët... Ja e përri me ne, si ka jo, se ashtu janë belgë, francezë. E lere, vë. I që atë... Edhe të ptizhe të herë në lebrojë. Vetëm atë që është këshu në fityrë si këta që do vinë në lejë, atë mos e i do thonë që janë racistë këta të fake profit. Bravo, ajo, ptizhe të... Atë mos e lëviz atë. Lere. E që diqme, e? E, u. Po mirë tani, si kur të dalim fajtor këta, kush është akuzuar mundi? Edhe Lulia. Luli. Edhe Luli kanë vëtu këta. Po Luli, që punë kështë e Luli? Ministri Brëndshëm ishte, do zbaton dhe urdhat e kryeministrit. Janë shkallët më, je, si që e në këto? Hierarki. E, urdi, vjen nga lartë poshtë. Se nuk u doli doktori atyre të dritarja, bërë. Luli. A? Luli. Jo Luli, më jo Luli. A, Luli. I, Luli Nike. Iqe Luli Nike. Iqe Luli. Po që për të akuzuar letë ngrenë nga Berisha prapë. Ka qenë pushima të ditoj për njështë. Ka qenë pushima të ditoj. Po jo, më jo, po flasim me... Qa do me thënë këmë abet? Fa, kish mund të kemi një vore, se jemi një dy ditë para ndeshjes. Po lë. Kemi një lojë entusiasmi, merimi me to, mos, si mund të nëzish këtë mbrëmje, më këtë mërkur që drejtojt nga një... Skagje, skagje. Gjevahir, ka rritë mirë dita. Trima, që... E nëse. Ta? Ashtë. Kur ja... Po e mos e desh nga... Et nga më të mirat, e zareat. Beuri bom gati. Vudi. Vudi. Birat edhe... I pak rasushme të tjertë, o mondi. Edhe për para komtare. Mos me... Ma qëmand me këto naivitetet, po tani është e rilindis ajo vetëm për para, qdo me komtare në tjo, dha. Po le me komtare. Si të rinë mbrojtë, uri që më falë që një pik nga duhet, një pik. Në mbrojtë. Do fitojmë ati, tani, do fitojmë. E mbyllim që do fitojmë. E mirë, e mbyllim. A do mundi pas e fëdi një publicitet atyre.
Duke filluar nga nesër, në emrin tënd dashurdhër. Po të anë nesër, të anë fillon gjërat e bukur nesër, që nesër. O, ti më mërzit. Po prita ta them një herë, unë pastaj vazhdo ti. Po çfarë do gjëje ti jetë ogoni në mesjavë? Po jo, pra jo. Po? Po Gjofri ti, mbush apo s'mbush? Ja s'mbuqen këtë egoizmi jëtë. Ja ta t'i gjoj problemin. Nisu nga jo që deklaroj Erion Braqe. Erion? Gjove që tha Erion e be. E shqetsuar në mbledhën e komisionit që ishte ajo, ishte i vetëm mashkull. Dhe foli për një problem dhe shqetsim femëror. Që është organik, është fiziologik. Po. E di për që a foli e be. Dëgjoj. Shikoni, unë vazhdoj të mendoj se cikli menstrual tek vajzat dhe tek grat ju kryon atyre pa tjetër shqetsime shëndetësore e pastaj me impact se i takon studimit në përshkolla apo me impact në punën që ato kry naturisht meritojnë pushim pushim që vjen pikërisht nga kjo arsye shëndetësore. Po kush do t'i hapi pushimin? Do të marrë të doktori raport. Do hapi të një me kongestion. Me PPP. PPP. Dhe gjo, unë për edhe ti me jam i mendimit që ne ta zbatojmë që nga nesër. Kemi tre vajza dhe Adnani të vetëmi djallë aty. Në gazetar, kur janë ato ashtu? Ta bëjë Adnani. Më të shme qenë, zdo pushim t'ja. Për, ja. Të tjetër qajnë ndajnë për të ditë pushim. Adnani do t'a quajmë zënë si grave. Po, Finatë. E vjenë në mëngjes. Adnan, kush je sot? Sonila. Sonila. A, sa e bukur është? E bukur shumë, e bukur. Ua, qa the mundi? Dua të unë pushim. Mundi që do t'jo. E, më mos të angatroni se kemi probleme madhore, tani më të shumë. E, kemi të shumë gjerat madhore. Qa të bëjt tani me këta Afrikanit dhe vindu? Unë nda, u vendos, të ta që do kalojnë parlament. Ja si kur doli kunër në një nga socialistët të të sëmë dhe akord. Kush gudzon? Si kush gudzon? Kush gudzon? Se nuk ka zera kunër brënda mazhorancës sa. Ore, ka shumë. Po. Ka shumë, që e kundështu. Duan këtë raportin e këtyre grave. Ka mënyra të kundështuar. Unë kam një shok, ka dy e disi e mënyrë. Në si pëqenë në një vendim. Kur të jetë dirama? Kundra i delë gjëra. Edhe jam bërë, si unë, në të kohë kjo. Ti më kuptonë, kur jam kundra të e kolitë. Po, ti kolet, po. Edhe i ku fletë rama kolet, a i. Edhe rama se kuptonë që kjo është kundër, e? Se budalashe... O, që opozite. Opozit bërnda opozitës. Fantastike, kjo është... E ti thua do bënë, që a i dinë poshtë. Po, kur të vipuna se i thot a i me votim të hapur, se po ta bëjmë edhe votim të shetë, ja fusin ata. Po, u bëjmë ta. Po, mi, tani ti vetë, për vetën të dhe, si me ndonë ti? Êshtë problem që vinë ata? Fare. Ha? Jo, është. Jo. Në mësë është në ndërë. Në mësë është. Po, së është, jo. E është edhe së është, e? Po, jo, jo me dyë është, sepse foli vetë këj. Qërta? Këj kështë e marë tre nga analistët më të fort që ka Shqipëria. Jo. Nikol Lesi që është etaloni gazetarisë shqiptare, tre herë deputet, i dojgji gazetën Sali Berisha, në të ko, luft me Fatos Nano, se nuk e bëri minister. Jo. Ishte Lenci i shoku jonë. Lenci. Edhe mentor Kikia, po, shoku. Të tremë. Unë me shpatua për muri, edhe shko se si e zbërteu kjo, orë, tha, orë, dini të flisë një mirë juve. E, ja, unë bushi meni. Se, po, mërë, se shpapur, këshu tani kam filluar njërëzit, kam frikë, bubu, do në avinë Afrikanët. Shko sa bukur i kjetë sonë. Kryeministra italiane, në gurën shtypi, tha, në këtë operacion nuk do të përfshihen gratë shtatzëna dhe minorenët. Tu, jo këtu, por në Itali, filloi dhe këtu pastaj u bë e madhe. Do vinë 3000 burra afrikanë dhe pastaj filloi frika, ç'a do ndodhi me vajzat e Lezhës dhe me gratë e Shqipërisë, se ata do vinë nga gjitha e rrugë afrikanë, dihet që ata janë burra, goxha burra, edhe do vinë këtu me një uri seksuale që do shpërthej në të gjithë rrugët e Shqipërisë, do bën çmendurira. Si do bën, do t'i ndajnë familjet, do i thon gratë këtej, burra këtej, po pse, për ç'a? Disa hata fare. Thoshte njëri në një koment që pash diku, tu shuajt fara ty që na shkatrove raca. Do kjo është turp, kjo është neveri fare. Pastaj edhe me këtë jam, ne duhet të jemi minjoz në Italisë. Po si?
Italia dhe Shqipëria binjak që historia si mëm që i lindi ju dha dashurinë. Po ja ku është? Kur themi Shqipëria nuk kuptojmë Italia, kur themi Italia nuk kuptojmë Shqipëria sa. La tragedi i dashme not deras kë. Të la tragedi. Jo, jo, nisem vetëm nga ajo, Jeffrey. Nisem që ne Italia ne do ishim një perandori sot. Po der. Ti do ishe këtu, do ishim jo Agroni me Jeffrin. Po. Do ishim Michelia. Antonini me Frankon. Michelini. Antonino me Frankon. Do ishim to, do ishim italian. Italian, më pëlqen italian. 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 Ah, sa bure e ti thoshim neve italis, jo. Ja. Ja. E ti thoshim italis, ne jo. Wow. Shkoj sa është tamam burrore kjo, po jo afrikane. Në momentin e parë që kur na ka kërkuar në Italia në gjë, çfarë na ka kërkuar? Jem dakord për këtë zotë. Në momentin e parë që Italia thot, a ka mundësi të më ndihmosh? Thë jo, jo, nuk të ndihmoj dot unë se ne jemi të bardhë si Debora, ne nuk mund të përzihemi me raca të tjera. Se të mos e përdorim këtë logjik me një vend të madh si Gjermania e fjalë vjen, apo me një vend si Britania e Madhe, ku mbi të gjitha ne Britania. Po kemi alianci me Gjermani tani kot fare. Olenca. Raso Gjermani, lere mundi mos qaroma. Or do t'i flasësh ti Lenzi ti apo mos nxehemu. Por ç'i do ti me Gjermaninë? Or Italia valla, katër kitur, o valla. Ne Turqi. Ato italiani. Turqi vend. A do më bësh konak? Po. Po ti konak. Vetë. Turqi vend tu Darzeza deri në edhe ky është një problem kombëtar. Ky kërkon një lloj uniteti. Bashkimi kjo nuk ka dasi partiake. Ti jemi në një vend. U tha kjo me fjalë. Imagjino. Çfarë mund të thotë kryetari i bashkisë me Malia që është i opozitës? Sigurisht, apo ai fusharzit? Çfarë? Kry bashkiaku fusharzit Letë Ramës sillin i këtu emigrantët afrikan. Po, kishin bërë greva ata. Një afrikan një pemë, ç'është një. Po si di këtë? Po çdo afrikan. Po dalë për... Si do jetë kënë një Afrikan një pëmë? Iku, i mori nga lijeri për... Po dhe ti, fusharzit, dalë edhe ti ndajmë të marrë mjerë për vete, dashkin edhe ju. Prito, për derën fusharz, dhe të vejajt, marrë i dajt, sa do t'i shpërndajmë? Sa të duen ma sa? Dhe, mirë është të shpërndajmë, to, Jeffrey. E, mirë, nga 3 milion shi dytë le të marrën dhe këta. Me sa ore? 3.000 o 3.000, tha jo. 3 milion, o goni. 3 milion? Po, po. Por 3 milion, Jeffrey, se në adhjeve po që 3 milion. 3 milion është ka të rinë. Të parët, vetëm. Por e mos e ke për 3 milion peme dhe 3 milion e këshur. Mos i ka të njërë. Ose s'ma ka ka për syri mirë. Ondi, që mos talim në pritja të fusharzit. Po. Soni dhe Adnanit kalojnë nga grimi, të nisim ta të parët. Në fusharëse, Adnandi ndë është. Adnandi lërë nga puka. Adnandi vetë atje. Të shikojmë si do presin këta, për pasaj ti të rëgojmë. Shumë shpeto, thojde, shumë shpeto të japim përgjigje. A dhe mundi. Publicitet, a mundi. Sa lek të bëndë cica ti? Cica jote? Ku kam unë? Si gjusëm gjesh. Ha? Si mirë ti, treshi i ke pa frigo. Unë jam drasa. Dyshike. Dyshike? Pa. Edhe qarë do thosh? Ka qmim, o ka qmim. Po të kujtojt atere, kur ishim në New York ne? E. Ate të ka jo... Të ka i kabareti? E. Në më themu ati edhe këte. Erdi njërë aty. Që duhet t'i fusje të lekun, dolarin këtu të kërë. Pa mirë, është regull i... Në regull, d'akor, në fjallë. Ka vajtu, ka guzuar njëri dhe ka e futur kësaj këngëtares. Ka futur lekun? E, po e ka futur lekun këtu, të gjoksi. Edhe protestoj. Mirë aty në bafe... Si futi 5.000... Ure, dëgjoj, vajzën, dëgjoj. Ka patur në një rast për shumë që ndë një dastmori dhe urt ka vën pak në stiklet. Po, kur vejnë lek të këshun gjoks, e din është bezdi e madhe. A bezdi e ma madhe? E bëjnë se edhe kush e bëjnë mosha e pleqve mosho, pleq, mosha e thyme. Edhe kur e bëjnë, fillu të duar të rukit. Se kishin vusë me thonë bast me pleqët e tjerë, me parinë ati e tavolinës. E mi për ishin, kishin fëmi të Amerikanë ato. Ishtë histori, bënë edhe me qesh, po është edhe sikleqme, edhe? Ashtë. Ashtë sikleqme. Sa rrita me i thonë se unë jam pak e drejt për drejt. Paja, ti bëci të ashtu. E këtë shetë të boni kështu, a ju këzu se futi 5.000 lekësh. E din, në gjokës. Ka. I thash paja, dhe po me 5.000 lekësh të ashtu, i thash da marrë, thash.
Me rregullu gjoksin, gjoksin që gova 5500 euro. Sa do ndërmi? 5500 euro ka paguar kjo që ka bërë gjoksin. Hmm? Ka ndruar çmimi tashi? Apo 5000 lek vazhdojnë ata, a dinë se ke gjoksin e parë, apo s'esh? Jo, jo. E di më shumë. Iku, mori shuplaka i plaku me ato. Çka ke bërë mirë moj ti, vaj. I tha 5000 lekshin ti tek një gjoks ka bër 5500 euro. Por e. Për mendimin tënd. Seksi punë është? Si më? Seksi punë është? Edhe këtë se di. Jo. Po se di. Po si o se di? Po se di. Po punë seksi, si kur nuk shkon. Po s'ke parë në një tip të të afrojët dhe të të keqë frymarjen dhe të qegut po. Dhe t'je për që po bën një punovë? Jo, jo. Po si, si? Se, jo, se di kam. Isha në punë. Jo, nga që tha, kjo psikologia nuk e di emrin me fërë. Qa psikologi? Jo, psikologia e zbërthen. Vajzat në fillimet e tyre janë entuziaste ndaj një lidhje, ndaj një dashurie, edhe në martesë në fillim, pasaj çfarë ndodh. Për shkak të obligimeve të mëdha dhe të punës tyre, ato nuk i kushtojnë rëndësi. Shpesh e kam thënë emisionet e mia, dikush duke bërë seks, sepse do ta kuptojmë seksi është një punë. Ti mendon për diçka tjetër, dikush mendon se çfarë do të gatuaj, dikush mendon do të kurosen rroba, çfarë do bëhet nesër, e të tjera, të tjera. Gjë që na bën ne që të bëjmë një seksa për të kaluar radhën. Kjo vete punon të etor atje. Vjen në shpi. E që kjo, sa, në kjo. Konqë, në konë që është duke krye mardhën, kjo me ndonë larit në kobave, do t'i ndjerë në balkon, kuri... do skuq që qepën fasuleve. Po fëmija që dhe. Po... jo me këtë drejtë. Po mi që si zjatë shumë kjo puna, kjo është shumë e shkushtë. Qarë kemë? E mburu të ashtë. Që më punoj të etorë, jotët. Diçka, mi disë 20 dhe 25 minuta. O, oh, si e pas jetët më kurë në Gjefri. Po, Kastile i ka venë këto materialet, se këto mi ka drëguar që të e në mua. Që thua? Po, a e pa fisikë. Ka zdua të jaja bëgoni, të t'i le për të. Bravo, Mondi, dhe këtë javë. Bravo, Mondi. A, e odhe dhe këtë. Dhe këtë javë jesh. Puna është punë. Tetor pun, jo tetor në pun. Në pun, o Mondi. Ja, kjo është gjë shumë e bukur. Ben sigur je tetor edhe vjen për dalë. Thuaj njëzve, atë je mirë pafshim. Së është dita jote? Të nderuar miq, kjo është edhe fake off. Ky është edhe fake off për sonte e mërkurë që u drejtua po me aq mjeshtëri nga unë, Gjefri dhe Goni. Ju urojmë një natë bukur. Nga unë, Gjefri dhe tre veta. Syta ne nga komtarja. Tre veta në bërë. Jo, unë, Gjefri dhe Goni. Jo, të nga trojmë. Si? Të nga trojmë të ju. I që një në montaj në këta të duke të duke. Ju urojmë një natë bukur, bërë me dorë. Natë e mirë. Natë e mirë.